Nga konferenca OKB për ndryshimet klimatike, Kryeministri Rama u kërkoi vendeve të zhvilluara të mbajnë premtimin për të mbështetur financiarisht vendet si Shqipëria në lidhje me krizën energjetike. I hope that here will be delivered. Shpresoj që do t'i mbani premtimet për financim, për të mbështetur vendet me të ardhurat më të ulta dhe të mesme, duke nisur nga modelet e energjisë së pastër, siç është Shqipëria. Ky financim nuk duhet të vijë në formën e huave që I zënë vendet tona në gratskën e ciklit të borxhit, por përmes granteve që na fuqizojnë të investojmë. Duke quajtur vendet e zhvilluara ndotësit e mëdhenj të mjedisit, Shqipëria sipas Ramës ka humbur në ekonomi për të mos u bërë shkaktar në ndotje. We could have taken all the lucrative offers for coal thermal plants that we mund të kishim pranuar të gjitha ofertat fitimprurëse që na janë bërë vite me radhë për termocentrale me qymyr. Do na kishin ndihmuar për të kompensuar sezonet tona të thatësirës, kur mungesa e reshjeve na detyron të dalim në treg dhe të blejmë energji me kosto shumë të lartë nga të mëdhenjt. Tani që po vjen dimri, buxheti ynë ka humbje pasi na duhet të blejmë energji dhe çmimet kanë shkuar në qiell. Konferenca OKB mbi ndryshimet klimatike po mbahet prej 2 ditësh në Skoci, ndërsa ka mbledhur 120 lider botëror, aktivist, ekspert mjedisor, por edhe aktor, të cilët diskutuan mbi efektin e ngrojes globale dhe pasojat e ndryshimeve klimatike.